zoti Edi Rama, me kohë të pakufizuar. Fjalën e ka Kryeministri. Po edhe të ankoheni për ligjin, edhe të më ktheni mua kurrizin, sikur nuk shkon, more burrë! Megjithatë, megjithatë, shumë faleminderit për këtë lehtësim që i bëni fjalimit tim, sepse më mirë shpina se fytyra juaj. Dhe dua të them që jam thellësisht i prekur nga konstatimi i zotit Noka, i cili akuzoi Kryetarin e Kuvendit për besnikëri të tepruar ndaj kryetarit të partisë, ndërkohë që zoti Noka e ka besnikërinë ndaj kryetarit të partisë monopol dhe nuk ka autoritet konkurrence që ia vë në dyshim monopolin, madje unë do ta quaja Besnik Flamur Noka.